Lidhe sindikateve të Macedonis kërkon që nesër të pranohet rritja e pagës minimale dhe pagesa e këpës mëdhjet për sektorin publik. Puntorët prejsin përgjigje pozitivën dhe i propozimit të lidhe së sindikateve të Macedonis për rritjen e pagës minimale në 18.000 denar dhe rritja graduale të gjitha pagave tjera si pas marveshqës kolektive nga LSM. Ata theksojnë se si në takimin e nesërm që kanë me qeverin prejsin të pranohet kërkesat e tyre, edhe zyrtarët qeveritarë në prononcimet e tyre të më hershme kanë përmendur mundësine rritjes së pagës minimale në vitin 2022. Për shkak të krizës e koronavirusit dhe energetike, nevojit të të e pagave dhe këtë të dëshmonë dhe analiza e profesoreve eminent, ku thua se rritja e pagës minimale nuk ka efekt negativ ndaj firmave dhe nuk ndikon në ulin e përfitimit të tyre, thonë nga lësëmë nërko nga një janari i këti viti dite e djelësht ditë jo pune. Lidhe sindikateve të Macedonisë rikujton se punëtore që punojnë në veprimtarin që janë përjashtimi në ligjin për madhenje pune, kraha shtesës për pakes për punë gjatë ditës e djelë, kanë të drejtë të përdorin pushim javor në 7 ditët të arshme. Shtesa e pagës për punë gjatë ditës e djelë është minimum 50% për gjdo orë punë. Aktualisht paga minimale është 5.194 denar. Në portalin qeveritar thekso se as një punëtor në Macedonin e Veriut nuk mund të paguat më pak se kjo norm minimale dhe të rrueshme e pagës. Për në dhënësit në Macedonin e Veriut që nuk paguajnë pagën minimale mund të nështronë dënimit nga institucionet për gjegjëse.